Në islam nuk ka që dikujt i amer mendja. Në islam nuk ka unë e tham kështu. Në islam nuk ka banë ti në qafën time. Jo. Në islam ka vetëm një gjë. Ka thonë Allahu dhe ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Ka thonë Allahu në Kur'an dhe ajo është e kryer. Ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam dhe ajo është e kryer. Në islam nuk ka vend për mendimet tona dhe për gjykimet tona dhe për fjalët tona. Dhe ne si musliman jemi të obliguar ti nështrohemi vetëm asaj e cila është e bazuar në argumente për çdo gjë që e bajmë. Duhet të mësohemi dhe të edukohemi që mos flasim për fenë Allahut Azza wa Jall për vetëse me argument. Cili është argumenti? Argumenti është ka thonë Allahu. Dhe argumenti është ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.